Shatërvani i ri i ndërtuar në qendër të Durrësit është kthyer në pellg ujë të ndotur. Problemi qëndron që në ndërtimin e tij, pasi nuk ka asnjë mekanizëm funksionues që të kryejë procesin e qarkullimit të ujit. Kjo do të thotë se Shatërvani nuk është gjë tjetër veçse një grop e mbushur me ujë. Furnizimi i tij bëhet me anë të botëve të cilët nuk e pastrojnë ujin, por thjesht shtojnë sasinë që mund të jetë paksuar. Zbatimi i projektit të rivitalizimit të qendrës së qytetit, pavarësisht debateve me të cilat u shoqërua sa i përket zgjidhjeve teknike dhe arkitekturore, solli edhe ndërtimin e Shatërvanit të ri, por ndonë se i ri nga mosha e i nuk i ngjan as pak atit të vjetrit për nga funksionimi. Shatërvani i vjetër i ndërtuar që në vitin 1938 asnjëherë nuk u kthye në moçaliste. Pamja e re që mori sheshi qendrori i qytetit bashkë me Shatërvanin u prezantuan si një projekt për të rilindur Durrësin, por ajo që është ndërtuar është kritikisht e kundërta. Gabimet në projektim dhe mungesa e kujdesit ka bërë që sot në qendër të qytetit të kemi një pellg ujë jeshil që është edhe Shatërvan, por kjo ngjyrë fatkeqësisht nuk është ndonjë përqasje artistike, por ka ardhur si pasojë ndotjes së ujit të ndenjur. Në vetvete qëllimi i përfshirjes së një Shatërvani të tillë në projektin e rivitalizimit të sheshit ishte për ngjasimin me detin, i cili është një element identifikues i Durrësit. Por në një kohë që pllakat e bardha të gurit të kujtojnë rërën, uji i Shatërvanit sot nuk të kujton as pak detin. Deti nuk është jeshil. Në ndryshim nga ata që ndërtuan Shatërvanin e mëparshëm që në vitin 1938, sot edhe pse u shpenzuan miliona euro, Shatërvanin funksional ne nuk e kemi ende.